Jam sot këtu për të zbatuar detyrimin ligjor në kuadër të dorëzimit të detyrës dhe me që më dolet për para, unë nuk mund t'ju anashkaloj juve, sepse me ju kam bërë gjithë punën gjatë 2 viteve në qarkun e Shkodrës. Pra duke u falneruar ju për gjithë këtë proces, pikë spare du t'i thëmë që sot nuk është ditë konferencash, nuk është ditë komunikimi, po sot është ditë punët për të rritur gjithnjë më shumë masat ndaj paraanalimit të këtij fenomeni tepër të vështirë në cilin sot kombi jon Shqipëria dhe Shkodra po kalon. Kështu që në këtë moment unë do t'ju thoja juve dhe të gjithë kolegëve dhe qytetarëve të Shkodrës që themelore është të marrim masa dhe të punojmë të gjithë bashku për të realizuar atë mision dhe detyrë që të ruajmë jetën e njerëzve, të ruajmë jetën e qytetarëve dhe të bëhemi të gjithë bashkë për këtë qëllim. Por, unë dua dhe isha këtu sot, jo vetëm për të dorëzuar detyrën, por për të falëruar dhe gjithë kolegët e mi që me punën dhe kontributin e tyre kanë bërë dhe kanë realizuar gjatë 2 viteve dhe veçanërisht gjatë këtij dhe kësaj epidemie kanë punuar që duke filluar që nga institucioni i prefektit, që nga institucionet e pushtetit vendor, institucionet e tjera territoriale që kanë menaxhuar dhe kanë zbatuar të gjitha detyrimet ligjore që ka aktet normative të dala dhe të mirëkuptuara nga gjithë për t'u zbatuar. Kështu që në këtë aspekt unë nuk kam shumë komente për të thënë dhe nuk është ndonjë koment për të thënë, por mbi të gjithë të shohim përpara dhe mos shohim çfarë bëhet, çfarë bën në të kaluarën. Me çfarë motivacionet ju kanë shkarkuar? Lirohesh nga detyra. Vetëm kjo keni vendimin e kryeministrisë dhe ky është motivacioni për t'u lë. Ja konsiderohemi si të padrejtë? Nuk merrem me këtë komente, ju thash që në fillim detyra ime sot është të falenderoj gjithë qytetarët e Shkodrës që për këto 2 vjet kanë qenë frymëzimi, respekti dhe jam ndier komod dhe ndihem krenar që në bashkëpunim që kam pasur me ta, unë e kam realizuar dhe fal tyre, fal jush dhe ju jeni kanë pasqyra punës time sepse po ta shihni çdo ditë. I keni patur jo më pak se 2 herë komunikat të vazhdueshme për gjithë punën që kanë bërë institucioni prefektit, bashkitë dhe gjithë strukturat territoriale. Ju falenderoj dhe ishte kënaqësi që kam punuar dhe bashkëpunuar me ju, me qytetin e Shkodrës dhe një marak që unë duhet të uroja gëzuar Pashkët për ato që i kaluan dhe që spata mundësinë dhe rastin që i përshëndesja, për ato që do vinë javën që vjen ortodokset dhe një muaj të mirë të Ramazanit për gjithë muslimanët në muajin e ardhshëm sipas asaj kohe dhe afati. Faleminderit gjithëve. Ju faleminderit.